Tremars. Jemi e 999. Las. Pata një thirrje nga kampi. Për një fëmijë 3-4 muajsh. Që ishte i smurë rëndë. Nga pneonomia. E që policia serbo-maqedonase nuk i lejon dhe njerëz që ta aprovashin në kamerë. Përshëndetje miqtë e emisionit për tetra ditës. Jemi në plac, në kufirin Kosovë-Maqedoni, aty ku 25 vite më parë ndodhi gjenocidi serb. Le të ndjekim historinë dhe përjetimet që kanë bërë këta persona që ndodhën në këtë tren të ndaluar në tokën neutrale. Para 25 vite këtu në Hekurullën Male Art, Hekurulla e cila është drejtim të Shkupit, jë ndemu 440.000 shqiptarë, kryesisht të rrethinës e Prishtinës, Obeliqit dhe qyteteve për rreth, të cilët e kanë pas drejtimin për Maqedoni, fillimisht me qenë se asë një udhëtari që dhe është fut në tren nuk e ka ditë ku po shkon. I kanë sjellë deri këtu afër dhe mandej i kanë zbrit nga treni dhe i kanë fut me hec në përbinar, për shkak se kinë se rruga është e minume. Këtu ka qenë baltë, ftoftë, shi, gjitha zezat. Mirë po falë shqiptarët Maqedonisë, të cilët vullnetarisht i kanë thyt të gjitha koridoret e policisë dhe ushtrisë Maqedone dhe shqiptarët e Kosovës nuk i kanë lënë me vujt për një asnjë gjë. Kanë sjellë bukë, kanë sjellë ujë, kanë sjellë batanie edhe shumë organizata tjera humanitare. Qëllimi ka qenë miqfaros popullin shqiptar. Nga hanë e Lezit, unë quhem Murat Loku, për ndryshin valet i luftës lavdishme, të ushtrisë lirëmtarët Kosovës. Përjetimet të cilët i ka përjetu popullin shqiptar i Kosovës i domës, kanë qenë të merë. Për atë arsye se kemë pas punë me një gjelat jashtë zakonisht të fliqur, na e përdurim atë fjallë, sepse nuk ka ditë se edhe luftë e ka ligjin e vetë ki, nuk ka bon luftë që shi ka hije luftës, po ki ka bon gjenocid në fëmijë, në granë, në pleqë, nuk e ka bon kush në botë, asë nuk ma merë mendja që mund me e bon. Po, 25 vite më parë në këto ditë të merë i malë ka qenë atëherë, por nga kështu nga dal ushtrije lavdishme e jona, filloja të hapat e vetë që shika hije, po mendimën e aliatëve të domos shtetet të bashkurat Amerikës, kemë arritë këton ku jemë dhe frimojmë lirëshëm, punojmë lirëshëm, ecëm lirëshëm nga Tirana, nga Kuksin, nga Peja, nga Gjakova, vim lirëshëm, përgjithsi jemi knaqëm. Po, kur i shof këto, nëm knaqët zemra o burë, se për që të kemë dirë gjak. Unë jam i njës, sidomos nga mëma Shqipëri, e cila në ka dhonë gjithmonë për krahje, ndime, gjitha, po mësi shkonë Shqipëri edhe një që shqipësot. Kjo datë është një datë e sakrificës edhe dhunës që kanë bërë serbë mbi popullatën civile shqiptare, të cilët me dhuna kanë dëbu dhe në kanë lërgu nga tokat tona. Dhe ne jemi të dëbuar nga Prishtina, po me këtë trenin që është pas nesh, dhe kemi ardha të rësi adolescenci një femi i vogël me familje, me disa nga antarët e familjes. Kam qenë në tren
zakonisht ka qenë shumë e vështirë, sepse ka pas vdekje në tren. Është një libër e Jaha Lukaj, i cili e ka pregatit këtë libër. Unë kam një refim se si babajnë tim e shpallën atë kote vdekur, mas neja ishte gjallë dhe ne ja kemi pritë pamet, babajt tim, dhe është në refimin tim këtu që e kam shkru. Janë refime të bjeturve të cilët kanë qenë të dëbuar me dhunë nga forcat të serbe. Po, unë kom pas faci, kom pas mësi të kemë punë me nëzërës. Edhe kom kërku për tyre, rëfimet e tyre që i kanë nërtu, si kanë përjetu ato falgjendje, janë ato për momentin. Edhe gjdo njeri për tyre e ka rëfi gjarjen prej filimin tërë në Macedonisë. Ka qenë ma tragike se ato kanë ponë gjarje shumë të trishta për njerëzve që i kanë vra parasyre, kanë dhunu, kanë ato janë gjerat ma të mërshme që i kanë mund të shohin ata, për më të ka qenë më të mërshme. Me dhunë na dëbua nga shtëpitë. Populli shqiptar në Kosovë kishe vuajtur shumë nga pushteti okupus i Serbisë. Më 29 mars 1999, Prishtina pothuajse u boshatisë. Këto janë vargjet e njërit nga pjestarët e shkrimtarve të librit Placa 99. Ishte acarët që po të pësën të trupat e tyre, ku mira shqiptarë nga gjithë Kosova ishin drejtuar drejt kufirit me Macedoninë. Sëpse dhunë shumë, po të boshin nga okupatorit dhunuës e egrë sërbë, duke u detyruar të lënë shtëpit të tyre e gjithashtu edhe jetët të tyre në mëshirë të fatit, sëpse okupatorit ishte i pamëshëshëm dhe askush nuk e dinte si do të përfundon të rruga larkë shtëpive të tyre. Të dhimshme janë ato pamje që janë morosur në memorialin këtu të Placa 99, ku nga dëbimi nuk janë kursyer as të mëshuarit, as nëna të reja, as foshnja të sapo lindura, prandaj këto kujtime janë morosur që mos të harrojmë as njëherë se kush e dhunoi këtë popull, kush e dëboj e kush deshi të spastronte etnikisht. Jemi këtu bashkë sot për të shënuar 25 vjetorin e një ngjarje që pa dyshim do tjetë një ngjarje e shënuar në historinë kombëtare shqiptare, mirë po edhe në historinë e shtetit motrinë Evropë, Republikës Kosovës, dhe pas një dyshim do tjetë subjekt i hulumtimeve shkencore, akademike të qëndresës së shqiptarëve të këtij vendi e mbi të gjitha të sakrificës së kombit dhe të atyre që ishin pjesë të kombit të Plancës në vitin 1999. Ai rrugtim, si që përshkruhet edhe në botimin e autorit Zoti Jahja Luka, Argumente Placa 99, për jetimet të dëbuarve me dhunë nga forca sërbe, ishte një përjetim i një momenti jetë avdekje, i një momenti të një rrugtimi që nuk kishte destinacion, i një rrugtimi i cili este për mes forcave të okupatorit sërbë për të mri në një destinacion ku jemi sot këto. Ai ju
ndretua me fjalë, o biri im, pi që vdi që pa lojra për mishë, pi që nuk pate gëzim, pi që nuk pate asë një shok të kalosh kënajsi, ja ta kemi sjell një shok nga toka Dardane. Shëtisni, luani dhe kënaquni kopshteve të xhenetit, që jeta jonë të ketë një kuptim. Vojtë e madhe, sot ne përkujtojmë këtë ditë në nderim të atyre njerëzve që sakrifikuan jetën e tyre dhe mbija tuan në fund-fundit, falëndimës të pakursyer të popullit tonë. Ne sot përshënojmë 25 vjetorin. Besoj që kemi të drejtë dhe kemi obligim moral me falëndëru të gjitha ata që i kanë ndihmuar shqiptarët që t'jenë afër Kosovës dhe të kthehen në shtëpitë e djegura. A ka pas viktima në këtë vend? Këtu ka pas vdekje. Në Allën Libre kemi në rëfim shumë dhimshëm të një fosh një 4 mujshë e cila ka qenë smutë dhe kanë zjerë nga këtu kanë shumë spitarë dhe ka vdek dhe pas të e kanë ndërgu e kanë vërosë në Saraj. Në anket liber i kemi hullumtu gjitha vorezat për rëth fshatit Bloc dhe këtu si të kaloni kufinin e Macedonis në anën e djath është voreza, mirë po ajo vorez mundët mu qujtë vorez sepse aty ka vetëm shkure edhe tela gjëmbor që është i rëthum. Së është interesu kërkush, një pjesë e këtune njerëzve janë tërhek, ende ka voreza në fshatin Bloc, sepse një numër i qytetarëve të Kaçaniku dhe të fshatrëve kanë kalu ilegalisht në përmale. Ata kanë hekë edhe ma te përse gjithë të tjerët, sepse kanë pas një tretman kjense kalimit ilegal të kufirit e qështë të tjera. Kështu që thash falë shqiptarëve të Macedonisë, populli shqiptar shumë shpejt është këthy në Kosovë, e kemi një rëfim të ambasadorës e UNHCR-it Vanessa Vergrej që e ka këtu në liber shkruame që e ka thonë me qenë se sërbës kanë mujt o gjaqet mirënu, timi i duhanit dhe jo gjaqet dhe të përseritet prapë në Kosovë. Pse keni vendosur këtë datë për të mbledhur dhe për të bërë një ceremoni? Ne kemi sjellë para 5 viteve trenin, kjo treni me sillin e mbajtur të dëbuarit. Dhe këtu është kriju memoriali i gjenocidit sërb, apo i holokaustit shqiptar, se nuk i ka ndodhur askujt në botë 440.000 njerëz mi largu prej shpive, me dhunë, edhe mi dëbu. Kështu që unë duhet mi falemderu edhe shqiptarët e Kuksit për arsye se njajtën punë kanë bo edhe shqiptarët e Shqipërisë, jo vetëm të Kuksit, të merëm i vesh, sepse shqiptarë nga Kosova ka pas jo vetëm Kuks. Mirë po Kuksi ka qenë qyteti ma i varëfër në Shqipëri, mirë po ma i mikëpritësi. Sot do të shënojmë një dhimbje për 440.000 njerëz dhe për gjitha ato viktima që kanë ra këtu, se nuk kanë qenë pak ato viktima, fatkesisht që numërin e sakt nuk e din as kush me tregu, mirë po ne jemi ty punu, në liber i kemi disa voreza që i kemi ulumtu, në vëllimin e dytë do të bëjmë përpjekje mi ulumtu edhe lindjet. Kjo ishte një pjesë
nga historia e 25 viteve më parë të gjenocidit serb në Blac. Nga Ushkër Zënhenka, miu dëgjofshim në emisionin e radhës.